ti qëlimi që ka kërëministri dhe majoranca me andë bërjës e këti ligji. Nuk është asë vetëm për metën kjo, edhe kjo nuk është e e plotë që thotë të kërëministri që do të e bëjnë vetëm për metën. Kjo është një strategji e dytë e nëzirës nga politika të udejzve të opozitës që me të miret apo me të këshet e tyre votohen. Me të parin u provua me një nëngratë në andërgomtare dhe nuk funksionoi, Me të dytin po provohet me një nën grata kombëtare dhe do të shofim një që se do të funksionoj apo jo. Ajo që është rezigi math për pluralizmin në Shqipëri dhe unë po shikoj shënjët e parat mundimit të një regjimi monist, sepse këto nuk është se do doj shpikim në vesot, janë të njëtë atë shënja, sepse të njëtë atë së mundi e shfajgjën të njëtë atë simptoma. Shtu fillon me likuidime politike dhe pas taj mbaron me likuidime fizike në që se këto të parat nuk funksionojnë, leti e mund gabuar ose i para kohëshën për këtë që po them. Me gjitha të, ajo që duhet thënë është që së e partiz demokratike vazhdo dhe është shumë e thellë dhe shumë e rezikshme. Ajo që u pa të në parlament, nuk ishin thjesht vetëm njëre se si nuk dinin që farë bënin, ose thjesht që u talën, apo ishin gadit për qafoshin, si që thaktu. Ne pam një gjysë më pozitet, të pa votuar dhe të emruar, që nga fenomeni i kryetarve të mëruar në PD dhe deri të këfenomeni deputetve të mëruar në, në, listat e partisë demokratike, të cilët nuk kanë vota dhe friksojnë nga ta që kanë vota, që është edhe Zoti Berisha, sepse e tregoj, është edhe Zoti Medha